Data 17 shkurt, Zanafilla, kapitulli 50. Atëherë Jozefi u hodh mbi fytyrën e Atit, qau mbi të dhe e puthi. Pastaj Jozefi urdhëroi mjekët që ishin në shërbim të tij të balsamosnin të Atin, dhe mjekët e balsamosin Izraelin. U deshën 40 ditë, sepse e tillë ishte koha e nevojshme për balsamimin, dhe egjiptasit e qanë 70 ditë. Kur kaluan ditët e zisë të mbajtura për të, Jozefi foli në shtëpinë e faraonit duke thënë: "Në qoftë se kam gjetur hirin tuaj, i thoni faraonit këto fjalë. Ati im më ka vënë të betohem dhe më ka thënë: ja, unë jam duke vdekur. Më varros në varrin që kam gërmuar në vendin e Kanaanit. Tani pra më lejo të ngjitem për të varrosur atin tim, pastaj do të kthehem." Faraoni u përgjigj: "Ngjitu dhe varrose atin tënd ashtu si të ka vënë të betohesh." Atëherë Jozefi u ngjit për të varrosur të atin, dhe me të u ngjitën tërë shërbëtorët e faraonit, të moshuarit e shtëpisë së tij, dhe tërë të moshuarit e vendit të Egjiptit, dhe tërë shtëpia e Jozefit, vëllezërit e tij dhe shtëpia e të Atit. Në vendin e Goshenit lanë vetëm fëmijët e tyre të vegjël, kopet me bagtinë e imët dhe me bagtinë e trash. Me të u ngjitën larg gjithashtu qerrë dhe kalorës, aq sa u formua një vargan i madh njerëzish. Me të arritur në lëmin e Atadit, që është për te Jordanit, u dëgjuan vajtime të mëdha dhe solemne, dhe Jozefi mbajti 7 ditë zi për të Atin. Kur banorët e vendit Kanaaneit pan zinë e lëmin e Atadit thanë: "Kjo është një zi e madhe për egjiptasit." Prandaj ai vendu quhet Abel Micraim dhe ndodhet për te Jordanit. Bijtë e tij bën për të atë që i kishte urdhëruar. Bijtë e tij e bartën në vendin e Kanaanit dhe e varrosën në shpellën e fushës së Makpelahut përballë Mamres, që Abrahami i kishte bler bashkë me arën nga Efron Hiteu si vendvarrim pronë të tij. Pasi e varrosi të Atin, Jozefi u kthye në Egjipt bashkë me vëllezërit e tij dhe me të gjithë ata që ishin ngjitur deri atje për të varrosur Atin e tij. Vëllezërit e Jozefit, kur panë se Ati i tyre vdiq, thanë: "Mos vallë Jozefi na mbani natë dhe merr hak për tërë të keqen që i kemi bërë." Atëherë i quan fjalë Jozefit: "Ati yt para se të vdiste dha këtë porosi duke thënë: kështu do t'i thoni Jozefit: falu vëllezërve të tu të keqen që të kanë bërë, mëkatin e tyre, sepse të kanë bërë keq. Falu pra tani krimin shërbëtorëve të Perëndisë të Atit tënd." Jozefi qau kur i folin kështu. Pastaj erdhën dhe vëllezërit e tij dhe u shtrin para tij dhe i thanë: "Ja, ne jemi shërbëtorët e tu." Jozefi u tha atyre: "Mos u tremni, se mos jam unë në vend të Perëndisë. Ju keni kurdisur të këqija kundër meje, por Perëndia ka dashur që t'i shërbej së mirës për të kryer atë që po ndodh sot, të mbash gjallë një popull të shumt. Tani pra mos keni frikë. Unë do të siguroj ushqimin për ju dhe për bijtë tuaj." Kështu u dha zemër dhe i foli zemrës së tyre me ëmbëlsi. Kështu Jozefi banoi në Egjipt, ai dhe shtëpia e të Atit, dhe jetoi 110 vjet. Jozefi pa bijtë e Efraimit deri në brezninë e tretë, edhe bijtë e Makirit, biri i Manasit, linden mbi gjunjët e tij. Pastaj Jozefi u tha vëllezërve të tij: "Unë po vdes, por Perëndia do t'ju vizitoj me siguri dhe do t'ju çojë me siguri nga ky vend në vendin që i premtoi me betim Abrahamit, Isakut dhe Jakobit." Pastaj Jozefi i vuri të betohen bijtë e Izraelit duke thënë: "Perëndia me siguri do t'ju vizitoj. Atëherë ju do t'i hiqni kockat e mia që këtej." Pastaj Jozefi vdiq në moshën 110 vjeç, e balsamosën dhe e futën në një arkivol në Egjipt. Luka, kapitulli 3. Dhe në vitin e 15 të mbretërimit të Tiberit Qezar, kur Ponc Pilati ishte qeveritari i Judes, dhe Herodi tetrarku i Galiles, dhe i vëllai Filipi tetrarku i Itureas dhe i krahinës së Trakonitidës, dhe Lizania tetrarku i Abilenës nën kryepriftrind Ana dhe Kajafa, fjala e Perëndisë ju drejtua Gjonit, birit të Zakarias, në shkretë e tij. Atëherë ai e përshkroi gjithë krahinën përreth Jordanit duke predikuar pagëzim pendimi për faljen e mëkateve, siç është shkruar në librin e fjalëve të profetit Isaia që thotë: "Zëri i atij që bërtet në shkretë e tij, përgatitni udhën e Zotit, drejtoni shtigjet e tij. Çdo lugin do të mbushet dhe çdo male kodër do të ulet, vendet dredha do të drejtohen dhe udhët e ashpra do të sheshohen dhe çdo mish do të shohë shpëtimin e Perëndisë." Ai pra u thoshte turmave që vinin të pagëzoheshin prej tij: "Pjell në përkash, kush ju ka mësuar t'i arratisini zemërimi që po vjen? Bëni pra frytet të denja pendimi dhe mos filloni të thoni brenda jush, ne kemi Abrahamin për atë, sepse unë po ju them se Perëndia mu t'i ngrer fëmijë Abrahamit nga këta gur, dhe tashmë së pata u vu në rrënjë të pemëve. Çdo pemë pra që nuk jep fryt të mirë do të pritet dhe do të hidhet në zjarr." Dhe turmat e pyesnin duke thënë: "Ç'të bëjmë pra?" Atëherë ai duke u përgjigjur u tha atyre: "Ai që ka 2 tunika, le t'i ndajë me atë që s'ka,
dhe ai që ka të hajle të veproj po kështu. Por erdhen edhe ta grambledhës që të pakzohen dhe e pyetën: Mësues, ç'duhet të bëjmë? Dhe ai u tha atyre: Mos vilni asgjë më tepër nga sa ju është urdhëruar. Por edhe ushtarët e pyetën duke thënë: Dhe ne ç'duhet të bëjmë? Dhe ai u tha atyre: Mos i bëni shantazh as njeriu, mos i bëni akuza të rreme kurkujt dhe jini të kënaqur me pagën tuaj. Dhe populli ishte në pritje dhe të gjithë arsyetonin në zemrat e veta se mos vallë Gjoni ishte Krishti. Gjoni u përgjigj duke u thënë të gjithëve: Unë ju pagëzoj me ujë, por vjen ai që është më i fortë se unë, të cilit unë nuk jam i denj as t'i zgjidh rripat e sandaleve. Ai do t'ju pagëzoj me frymën e shenjtë dhe me zjarr. Ai mban tërplotën në dorën e tij dhe do të pastroj lëmin e tij dhe do të mbledh grurin në hambarin e tij, por bykun do ta djeg me zjarr që nuk shuhet. Dhe me shumë mënyra të tjera nxiste popullin dhe u shpalli atyre lajmin e mirë. Por Herodi tetrarku, mbasi u shortua prej tij për shkak të Herodiadës, gruas së vëllait të tij Filipit, dhe për të gjitha mbrapshtitë që ai kishte bërë, ushtoi të gjitha të tjerave edhe këtë, e futi Gjonin në burg. Dhe ndodhi që mbasi u pagëzua gjithë populli, edhe Jezusi u pagëzua, të ndërsa po lutej, qielli u hap, dhe fryma e shenjtë zbriti mbi të në trajt trupore si të pëllumbit, dhe prej qiellit erdhi një zë që thoshte: Ti je biri im i dashur, ty të kam pëlqyer. Dhe Jezusi vetë kur filloi ishte 30 vjeç, dhe e pandehnin se ishte biri Jozefit, biri Elit, biri Mathatit, biri Levit, biri Melkut, biri Janas, biri Jozefit, biri Matathias, biri Amosit, biri i Naumit, biri i Eslut, biri i Nagait, biri i Maathit, biri i Matathias, biri i Semeit, biri Jozefit, biri Judës, biri Joanas, biri i Reas, biri Zorobabelit, biri Salathielit, biri Nerit, biri Melkut, biri Adit, biri Kosamit, biri i Eldomamit, biri i Erit, biri Joseut, biri Eliezerit, biri Joreimit, biri Mathatit, biri Levit, biri Simeonit, biri Judës, biri Jozefit, biri Joananit, biri Eliakimit, biri Meleas, biri Menamit, biri Matathas, biri Natanit, biri Davidit, biri Jeseut, biri Obedit, biri Bozit, biri Salmonit, biri Nasonit, biri Aminabadit, biri Aramit, biri Esromit, biri Faresit, biri Judës, biri Jakobit, biri Isakut, biri Abrahamit, biri Tares, biri Nakorit, biri Sarukut, biri Ragaut, biri Falekut, biri Eberit, biri Salait, biri Kanainit, biri Arfaksadit, biri Semit, biri Noeut, biri Lamehut, biri Mathusalës, biri Enokut, biri Jaredit, biri Maleleelit, biri Kainanit, biri Enosit, biri Setit, biri Adamit i Perëndis. Jobi, kapitulli 16. Atëherë Jobi u përgjigj dhe tha: Gjëra të tilla kam dëgjuar shumë. Të gjithë ju jeni ngushëllues të mërzitshëm. Kur do të marrin fund fjalimet tuaja boshe, ose çfarë të shtyn të përgjigjesh? Edhe unë mund të flisja si ju, po të ishit ju në vendin tim. Do të mund të radhitja fjalë kundër jush duke tundur kokën time kundër jush. Por do t'ju jepja kurajo me gojën time dhe ngushëllimi i buzëve të mia do ta lehtësonte dhimbjen tuaj. Në rast se flas, dhimbja ime nuk paksohet. Në qoftë se nuk flas më, çfarë lehtësimi kam? Por tani ai më ka quar në pikën e fundit të forcave të mia. Ti ke shkatëruar tërë familjen time. Më ke mbuluar me rrudha dhe kjo dëshmon kundër meje, dobësia ime ngrihet dhe dëshmon kundër meje. Zemërimi i tij më ngrin dhe më përndjek, kërcëllin dhëmët kundër meje, armiku im preh shikimin mbi mua. Duke hapur gojën e tyre kundër meje, ata më godasin me përçmim mbi faqet, mblidhen tokë kundër meje. Perëndia më ka dhënë në duart të pabezve, më ka dorëzuar në duart e njerëzve të këqij. Jetoja i qetë, por ai më shkatërroi. Më kapi për qafë dhe më bëri cop dhe më shndërroi në objekt goditjeje. Harkëtarët e tij më rrethojnë nga çdo anë, më shpon pa mëshirë veshkat, derdh për tokë vrerin tim. Ai më sulmon vazhdimisht me forcë, më sulet si një luftëtar. Kam shepur një grathore mbi lëkurën time, e kam ulur ballin tim në pluhur. Fytyra ime është e kuqe nga të qarat dhe mbi qepallat e mia po zëvend hija e vdekjes, megjithse nuk ka asnjë dhunë në duart e mia dhe lutja ime është e pastër. O tokë, mos e mbulo gjakun tim dhe britma ime mos gjet asnjë vend qetësimi. Që tani, ja dëshmitari im është në qiell, garanti im është lart.
Shokët e mi me përqeshin, për sytë e mi derdhin lot për para Perëndis. Le të përkrah ai arsyetimet e njeriut pranë Perëndis, ashtu si bën njeriu me fshinjën e tij. Do të kaloj në të vërtetë edhe pak vjet akoma dhe unë do të shkoj pastaj një rrugë pa kthim. Jobi, kapitulli 17. Fryma ime u coptua, ditët po më shuhen, varri po më pret. A nuk jam i rrethuar nga njerëz që më përqeshin? Syri im ndalet mi fyrit e tyre, më jep pra një peng pranë teje, përndryshe kush do të më shtrëngonte dorën si garant. Nga që i ke penguar mendjet e tyre të kuptojnë, prandaj nuk do t'i bësh të triumfojnë. Kush i tradhton miq derisa ti grabis ka për t'i parë me pak sytë e fëmijëve të tij. Por unë prej ti jam bërë gazi i popujve dhe jam kanandisur një njeri të cilin e përshty në fytyrë. Syri më erret për shkak të dhimbjes dhe tërë gjymtyrët e mia nuk janë veç se hije. Njerëzit e drejt habiten nga kjo dhe i pafajmi ngrihet kundër të pabesit. Megjithatë i drejti mbetet i lidhur fort me rrugën e tij dhe ai që i ka duart e pastra fortësohet gjithnjë më tepër. Sa për ju të gjithë, kthehuni. Ejani pra, sepse midis jush nuk po gjej asnjë njeri të urtë. Ditët e mia shkuan dhe planet e mia u prishën, pikërisht ato dëshira që unë ushqeja në zemër. Ata e ndërrojnë natën në ditë, drita është afër thonë, për shkak të errësirës. Në rast se e pres sheolin si shtëpinë time, në rast se e shtrit shtrojën time në terr, në rast se i them vendvarrit, ti je ati im, dhe i krimbave jeni nëna ime dhe motra ime, ku është pra shpresa ime? Kush mund të dallojë në një shpresë për mua? Ato të zbrez vallë në portat e sheolit. Kur do të gjejmë bashk prehe në pluhur? 1 Korintasve, kapitulli 4. Kështu njeriu le të na mbajë për shërbëtor të Krishtit dhe administrator të mistereve të Perëndis. Dhe tjetra që kërkohet nga administratorët është që secili të gjendet besnik. Sa për mua, më intereson fort pak që të gjykohem për jush ose për ditë gjyqi njerëzor, madje as vetvete nuk e gjykoj, sepse nuk jam i vetëdijshëm për asnjë faj, por për këtë nuk jam justifikuar, por ai që më gjykon është Zoti. Prandaj mos gjykoni asgjë para kohe derisa të vijë Zoti, që do të nxjerrë në dritë të fshetat e errësirës dhe do të shfaqë këshillat e zemrave. Dhe atëherë secili do të ketë lavdërimin e vet nga Perëndia. Këto pra vëllezër, për shkakun tuaj i lidha me mua dhe Apolin, që nëpërmjet nesh të mësoni që të mos mendoni për te asaj që është shkruar, që të mos fryhet ndonjëri prej jush, njëri kundër tjetrit. Sepse ç'të dallon nga tjetri? Çfarë keqe nuk e ke marrë? Dhe nëse e ke marrë, pse mburresh sikur nuk e ke marrë? Tashmë u ngopët, tashmë u pasuruat, tashmë u bot mbretër pa ne. Dhe makar të ishit bërë mbretër, që edhe ne të mbretëroni me ju. Sepse unë mendoj se Perëndia na paraqit ne apostujt si të fundit, si njerëz të dënuar për vdekje, sepse u bëm lojë për botën, edhe për ëngjëjt, edhe për njerëzit. Ne jemi të marrë për Krishtin, por ju të mençur për Krishtin. Ne jemi të dobët, por ju të fortë. Ju jeni të nderuar, por ne të përbuzur. Deri tani vuajmë nga uria dhe etja dhe jemi të zhveshur dhe rrihemi me shuplaka dhe endemi pa shtëpi dhe mundohemi duke punuar me duart tona, duke qenë të fyer bekojmë, duke qenë të përndjekur durojmë, duke qenë të sharë lutemi, jemi bërë si pislëku i botës, por si plehrat e të gjithëve deri më sot. Këto nuk po i shkruaj që t'ju turpëroj, por që t'ju paralajmëroj si fëmijët e mi të dashur, sepse edhe sikur të kishit 10.000 mësues në Krishtin, prap se prap nuk keni shumetër, sepse unë ju kam lindur në Krishtin Jezus me anë të Ungjillit, prandaj ju bëj thirrje të bëheni imituesit e mi. Për këtë arsye ju dërgova Timoteun, që është biri im i dashur dhe besnik në Zotin, i cili do t'ju kujtoj udhët e mia në Krishtin, ashtu siç mësoj kudo në çdo kish. Dhe disa u fryn, sikur nuk do të vija më te ju, por shpejt kam për të ardhur te ju në dashur Zoti dhe kam për të njohur jo fjalën e atyre që janë fryrë, por fuqinë, sepse mbretëria e Perëndis nuk qëndron në fjalë, por në fuqi. Çfarë doni? Që të vite ju me thupër apo me dashuri dhe frym zemërbutësie?